Zyrtarisht, dimri ka ardhur edhe në qarkun e Korçës. Në majat mbi 1200 meter, veç bardhësia dominon, ku rreshtet e borës kanë krijuar një peizazh tepër fantastik. Por nga ana tjetër, kjo është edhe një mënyrë që shumë turistë vendasë të huaj të vizitojnë këto vende, kryesisht Dardhën dhe Voskopojën, në këto ditë para të dimrit me dborë. Dëbura pare e këti viti dhe pse jo me intensitet të lartë, bëri që fshata turistik të qarkut të Korçës të mulon nga bardhësia. Këtë fundjavë, vëmendjen e vizitorve mori Dardha, Voskopoja dhe Vithkuqi. Shumë bukur, bora është gjithmonë e bukur, edhe shumë pamje magnitëse. Pati vështirësi në ardhje, rrugët ishin të pastra? Rrugët ishin të pastra, nuk patëm vështirësi. Këtë vit, bora ka zbritur më herët, nga që vitet e tjera, për shkak të ngrojës globale. Më pak borë ka pasur, dhe thamë bëmajmë disa momente. Dhe vërtet magnitëse, kjo është arsyeja që jemi në gjitur sot, për të asoditur më mirë Dardhën. Ndonë se borë e rënë nuk është e mjaftueshme për të bërë ski, në Dardhë ka edhe turist huaj. Ky grup nga Brazili tregon se si fshetë turistik u bëj një destinacioni preferuar i tyre, për shkak të dimrit të bardhë. My name is Adriel. I am from Brazil. Unë quhem Edro dhe jam nga Brazili. Është viti imi 4 në Shqipëri. E dashuroj këtë vend. Më pëlqeu këtu se është shumë ftohtë dhe është afër qytetit Korçës. Po unë vi çdo vit në Dardhë me familjen time për të bërë ski, për të shpenzuar kohë me familjen. Është një vend i mrekullueshëm. I'm from Brazil. Edhe unë jam nga Brazili, por për mua është hera e parë këtu. Më pëlqen shumë. Ky vend është shumë i bukur, sidomos në dimër. Në Dardhë më pëlqen ajri i freskët. Dëbora është shumë e bukur këtu, po i rekomandoj të gjithve të vinë në Dardhë. Jam shumë e emocionuar sa që nuk kam fjalë për këtë moment. Sipas të dhënave nga operatorët turistik, fundjava mbushi plotësisht çdo ambient akomodues. Ndërsa bora që ra gjatë shtunës të mëngjes nuk krijoi bllokime rrugësh apo probleme për drejtuesit e mjeteve.